Audio Jungle. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit të DTV-s dhe mirë se po takohemi në dita me ne me mua Benetun, ku besoj që kemi menduar një kurs shumë të bukur së bashku edhe sot. E sot, shikues të dashur, të flasim për Euroshë Lipjani 2024, një ngjarje fantastike që sjell së bashku pasionin për fluturimin dhe inovacionin në sektorin e aeronautikës. Gjatë 3 DTV të mbushura plot me aktivitete emocionuese, kemi parë dhe fluturime me deltaplane dhe aeroplan ultra të lehtë duke ofruar një përvojë të paharueshme për të gjithë pjesëmarrësit. E sot me mua për të folur në lidhje me këtë është Afrem Haziri. Përshëndetje i nderuar dhe mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve që keni gjetë kohë, meqense aktivitetet kanë përfunduar, por do me të fillojmë të pyet a juro, ndoshta me pushu pak prej aty në aktiviteteve. Po, më lehtë po merret frym tash. Mas krejt aty eventi ka qenë stres i madh rreth përgatitjeve realizimit, sepse është një air show që për herë të parë po organizohet në Kosovë i formatit tillë, ku kanë marrë pjesë edhe shtetet e rajonit si Shqipëria, Malizia, Maqedonia, edhe kanë marrë pjesë pajisje të diversifikume, aeroplan ultratlet, delta plan, para trajk, para motor, para glajda, edhe në ndërkohë o majtë edhe një garë nacionale me 3 etapa, e cila u kry me sukses, edhe kemi arrit për herë por një organizim kompleks të quaj ashtu, të bëjmë në përkrahin e Kuvendit Komunal të Komunës e Lipjanit dhe Swiss Kontaktit nga ambasadat Zvistrone. Ta shpëtu me të pytë, kur ke fillu ndërsa më marrë me këto flëturime, ti ke pas gjithmonë pasion? Unë kam historikën atë që soj që prej viteve 80-ta merë me flëturime, kam qenë shkollë ushtarake për pilotë edhe në Akademi të Aviacionit, kom prapa vetin vetëm në ushtri rreth 400 orë fluturim në fluturake luftarake dhe në pjesën civile vetëm me fluturake sportive rreth 2000 orë kom bë ose më shumë. Edhe prej asoj periudhe kur kam ndarë nga ushtria nga viti 86 e deri me tani nuk e kom ndarë prej pothuajse kur fluturimin për pas gjatë luftës që s'kishim kushtet mirë me to. A është presion të njëjtën kohë, apo është veç knatësi, sepse me qenë në një lartësi, po thëmë të lartë, ashtu edhe me pas një mjet që e kontrollon në dur, ndoshta kur po e mendoj, po ndoqët pak e sikleshme, ju e merrni më qetësi apo jeni mësu? Po është çështje e trajnimit, e shkollimit adekuat, edhe eksperienca e bën të vetën, për neve është si një hobi me adrenalin, i cili na man të gjallë, na jep energji, kemi më shumë vullnet për me punu më shumë, kohë pas kohë nga duhet ka një dozë fluturimi, në një që ta mbajmë atë nivelin e kondicionit profesional që t'jemi në rrjedha me saktësinë e fluturimeve, në një të sigurt, pa incidente, pa aksidente tjera tjera. Ke marrë më herët pjesë në një aeroshow në shtetet e tjera? Po, me dhjetra, më shtëta me qindra, me dhjetra ka marrë, kam eksperiencat ndryshme, edhe e kisha një loj andre që në bashkëpunim me Federatën Aerotike të Kosovës edhe me kolegët e aeroklubeve të Federatës. Kam hasur mirë kuptim, sidomos shqiponet e Kastriotit na kanë ndihmu shumë, ata janë edhe bars të procesit në aspektin logistik dhe organizativ dhe e kanë bënë një punë të madhe me këtë përkrahje të këtij eventi ku kemi arritur ta them akullin e organizimeve komplekse të air show-it, të gjithë të pranishme që kanë qenë mysafir edhe pjesë marës, janë da shumë të knaqur me performancën që kemi trebu. Kemi pas rreth 350 dhe 400 fluturime për 3 dit, dhe nuk e kemi pas asë një incident apo aksident të natyrave emergjinte. Kështu që organizon një përkushtim të madhë të krejt ekipit, të pjesë marësve, të aeroklubeve, të garuzve, të federatës, edhe krejt stafit tjetër, bështet si ka qenë, edhe Komuna Lipjanit, pjesërisht edhe disa antarë të Komunës së Shtimis dhe të Swiss Kontaktit. Kemë pas mësafir të ndryshëm, kemë pas edhe ambasadorin e SBE-së në Kosovë, cila është fascinu me organizimin që e kemi demonstru, me fluturime, me gara, me gjithë ato që kemi pas.
aktivitetet që në bajt në Golesh në Lipjanit, që është një fshat i Lipjanit, që shkanë qenë ato reagimet e banorve? Mirë, kanë qenë, atë është një pik e fluturimit të identifikuar për trajnime dhe për gara, edhe e u kryu me shumë sukses, nuk ka pas asnjë një incident, u kryu në disa etapa, dhe jenë shpallë fitues të aeroklubeve të Kosovës, Shqiponia Kastriotit, Aeroklubi Prishtina, Aeroklubi Shqiponia Art, edhe disa aeroklube tjera që kanë marrë pjesë, Fly Dardania ka marrë pjesë dhe disa tjera që s'po më kujtohen emrat, të gjithë kanë bërë performancë mirë, nuk ka pasur ndonjë rrezik që të evidentohet apo të ceket. Kështu që konsideroj që u bëni punë e madhe, suksesshme, kemi fillu me hynë fazën e organizime ma madhore të them ashtu në aspektin edhe të performancës edhe të sigurisë operimeve. Nga e ideja, zotri Haziri, për, e përmente faktikisht për organizime, e përmente që ke pas andra ashtu duke po në shtetit e tjera, po kur filloj puna saktësisht për organizimin e Jerusho? Po, këtë organizime kemi bërë kryesisht në përkraje të madhe të aeroklubit Shqiponia të Kastriotit, konkretisht kryetari soj zotri Fanal Shala, i cili ka treguar rezultatet mira edhe në garat të ndryshme ndërkombëtare, e kanë zonë vendin e pest në bot, në garat e fundit, në kampionatin botëror në precizitet me paragliding, ndërsa vllai ti Mijan Shala e ka thyrë rekordin evropian, edhe kanë zonë vendin e tretë në garat e fundit, rekordin e evropian e ka thyrë në precizitet, kështu që kemi arrit ekipën e Kosovës në paragliding në precizitet, të shtim në top 10 botërore, prej venit 5 dhe i të venit 10, cilët ekipa e paraglidingut të e Kosovës, e përkron nga Federata Aeronautike e Kosovës. Të që ka pas diku në afro 400 fluturime gjatë e tyre 3 ditë aktivitete, po pjesëmarrësit, i dini në numër sa kanë qenë? Kanë qenë, më thëmë, me qindra, më numerikisht saksisht nuk e di, po kanë qenë me siguri prej 100 dhe 150 në baza ditore, po kanë janë ndryrë, në gjitha dit kanë ardhë do 3, kanë shku do 2, 3, tjera, tjera. Me rëndësi, numëri ka qenë i mjaftushëm për një kësi eventi, edhe siguria e krejt të operacionin ka qenë nivelin e dur. A që që keni përgjedhë fluturimet pilotët këtë pjesë, apo kam pas drejt të aplikojnë ose të vinë të gjithë? Garuste licencuar e regjistruar kanë marrë pjesë në njërë tregull përmes Federatës Aeronautike të Kosovës edhe përmes aeroklubeve të tyre, i kanë pru fluturakët e veta paraglajdat e vetë, kemi pas edhe paraglajda me motor, kemi pas edhe paraglajda me trajk, kemi pas delta plana, kemi pas aeroplana, ultratlet, dhe në 500 kg pesh totale, dhe që të gjithë e kanë tregu një performancë të mirë, se cilin në sektorin e vetë dhe me pajisin e vetë, e kemi bo demonstrimin e kretë pajisjeve, e kemi bo një prezentim pajisjeve në qendrë të Lipjanit, kemi bo një fluturim bi qytetin e Lipjanit me delta plan, paraglide dhe aeroplan, ka qenë shumë bukur, ka ndalë qytetarët e Lipjanit dhe ndalë shumë të knashër me performancën e treguar. Rinia ka pas qasje në pajisjet e fluturimit, kanë pas loj interakcioni me publikun, kanë pas pytjet ndryshme, si dhe mos rinia, janë të interesun për sporte aerore, mos tëmë sporte ekstreme, edhe me gjithat konsiderës e qëllimi i këti eventi i përkrarë nga Komuna e Lipjanit dhe Swiss Kontakti është arritur, përshkak se ka shkaktuar interes gogja të madhë, si dhe mos të rinjt e Komunës e Lipjanit edhe rëthinës. Për përmendëm të kërimi të këtë rinjët, a kemi shumë pilota në Kosovë që janë të rinjë shqiptarë? Po, kemi, numerikisht saksisht nuk e di, po rrëth numrit nishin cilët numri tyre, sportista në kategori tona në paraglajnën, delta plan, aeroplan. Ka individ shumë të shquar, kemi individ me cilët jemi krenarë, të cilët edhe nga kanë bo krenarë, shpeshër në përgarët ndërkomtare, e kanë ngritë flamurin e Kosovës,
dhe himnin e Kosovës që kanë dëgju, të gjithë garus, të gjitha shtetet që kanë marrë pjesë, kemi individ të shquar, me cilët me vërtet jemi krenar, vlen të përmenet Migjen Shala, i cili po performon shumën, Fanal Shala, po ashtu, i kemi nuk duhet të harëj edhe ta përkujtoj Hyzdri Gubetini, i cili fatkeqësisht ka vdek nga një vdekje natyrore, jo nga aksidenti, mirë po ka qenë violina e sporteve aerore të Kosovës, i cili na mungon në çdo organizim. Kur jemi te këto, e din që kove të fundit motin, nuk e kemi pas shumë të këfjallat, ashtu jo ka qenë me mjegu, jo kemi pas ndërta bransira, a ju prishi pun, a jo? Baba imi ndjerë thështë e kur te nisht një pun me një të mirë edhe Zotit një mën. Patëm fat nani maj Zotit, e nisë me një të mirë edhe doli shumë mirë. Ma mirë se që kemi pritë, de fakt. Edhe për mes videove që të për pak kemi me i pa, kemi po që vendi faktikisht ka qenë adekuat, për thuaj se ashtu, duke marrë parasysh nërsa dhe hapsira madhe që ka qenë për atërimet për dhe për fluturimet e ndryshme. Unë për ju pësë juve kështu personalisht, qysh e keni ndjekët përvoj? A keni pas emocione? Po, hapsira ko është në bajt i vendi, muj me thonë me përgjithësi plot profesionali që është një ndër hapsirat më të mira në Ballkan, për organizimin e eventeve të kësaj natyre. Është potezi prej Lipjanit në drejtim të Frejzajt, rreth lumit Sitnica, ku ka vetëm fusha, ara edhe gjelbrim, pa pengesa tjera natyrore, pa kodra, pa drunjë të mdhej, pa bandera me rrymë elektrike, ose pengesa tjera fizike, është një hapsirë shumë e madhe, me 10-20 km gjatësi e gjërësi deri në 10-15 km, pa asë një pengesë, është shumë hapsirë sigurt për me organizu evente ekstreme, se në rastën do një incidenti, eventualisht shurjet motorit në aera, po shka do të që të jetë, gjithmonë alternativa është e mirë, mund të atërvot edhe pa motor, një shumë sigurt, pa asë një problem. Edhe për atë arsye kemi përzjedhë, atë vendë dhe dojnë atë promovojnë si një loj eventi tradicional, mas të festival i sporteve aerore në komunën e Lipjanit, mes komunës Lipjanit edhe të Shtimes, Vojnoci, ku një kolegioni zotri Avdyli e ka edhe token e vete ka vunë funksion të këti eventi, ka dhonë kontribut të hatashëm në sin aspektin organizativ, sin atë teknik edhe në performancën e ti në fluturim, dhe kemi arrit që ta gjallim një pik e cila ka qenë, si me thonë, e pa eksplorume. Tash, mendoj që ato në tarmen do të bëjmë organizimet mira. Një prej andrave që kemi me kolegët e mi që ta bëjmë një Red Bull Race, që të ashtu një event ku do t'i marrëm një grup të pilotëve të Red Bullit që ta organizojmë një gartë të tyret, cilat zakonisht i organizojnë në për ujra, në për ljumen, apo në për deti, mirë po të marë parasysh orografin apo terenin e rreth ljumit Sitnica prej Lipjanit në drejtim të Ferizajt, atër me ndoj si plëtson shumicën e kriterët që të shqetuat një mëndësi, për shkak të faktit se kësi gare, askush nga shtetet e rajonit ende nuk ka mujtë me sjellë në Ballkan, gardë të Red Bullit, të natyrave profesionalis, si mas tem të superligës të sporteve aeronautike, ose sporteve ekstremit, të që është. A kërimi? Pesoj që kemi me asë në përkraj, edhe nga institucionit e Kosovës, edhe nga Ministrija e Sportet dhe Rinis, edhe nga Kuvendet Komunale për Kace, edhe nga institucionit tjera, si do mos ambasadet e huja me agjensit e tyre për ndim dhe zhvillim në sporte edhe në kulturë në Kosovë. Po shpresojmë që jemi të paret faktikisht në organizimin e një gare të tilë sa më shpejt, po kur jemi këtu tek vendet shqinje, po them, kështu e dim që ka pas persona nga Mali i Zi, Macedonia, Shqipria, nëse nuk jam gabim, që shkanë qenë komentet e ty në kure kam po një organizim ka gjithë bukur?
shumë mirë, jëm prit, kemi pas komente pozitive, bile dhe kemi pas ndimin edhe nga Shqipria, edhe nga Malezi, si në aspektin teknik, edhe organizativ, edhe operativ, edhe në fluturim. Që këto dy shtete kanë dhënë kontribut në barvajtjen e sigur të këti operimi, me kapacitetit e veta, disa dhe me pajisje teknike tyre, disa vetëm fizikisht, po me ndim në fluturime, në performans të, në demonstrimet të fluturakëve që i kemi. Ja vlen të falenderoj publikisht për, për krahen që kemi gjithë një nga ta kur kemi kësi organizimesh edhe e përgëzoj frymen e bashkëpunimit që kemi me ta kur kemi evente madhore edhe na me në Shqipëri ndihmojmë edhe ata neve kur kemi kësi organizimesh. Përsa jemi duke bisedu, jeni aty i pa dhe pamjet që janë shumë të bukra faktikisht, është një vend që nuk po duke që është në Kosovë fare njëherë, sepse është tereni edhe organizimi e krejt këtu, qka përdu me ju pyt, a patet vështërsi në organizim, qërat ke ndërsta ato sfidat ma të mdoja që i keni hasë, që ndërsta edhe ju vetë si organizator jeni frigu që a ka me dojlë në përmasët edhe rezultatin që vetë se ka dojlë? Mas pari logistika ka qenë një për probleme, në është dashtë të mi marrë disa shatora, them një për të gjithë dhe shatora për fjetje, sepse natën e parë është organizuar dhe fjetja edhe natën e dytë ato në vend gjarës, në orët e vonat mërëme se kemi pas edhe vizitën nga Zotri Imri Ahmeti, cili ka arë me stafin e ti menagerial dhe kemi nejt dhe në orët e vonat të natës, kemi edhe ndesë gjarë, më stëmë si ku për një majë këtë nërë që kemi organizu, në kanë përkrahë në këtë organizime dhe kanë premtu, jenë zëtu që do të nëndimojnë. Një për efekteve që janë arritë në këtë organizim ka qenë edhe mbështetja e Kuvendit Komunal të Lipjanit me rregullimin e një pjesë të rrugës që çon deri te këto hapësira ku ne fluturojmë, për shkak se rruga ka qenë pak e stërgjatur dhe jo e mirë, ndërsa tash me këtë intervenim që është duke u kryer këty në ditëve nga Kuvendi Komunal i Lipjanit, do të mbrihet shumë më shpejt prej Lipjanit në pikën e këtyre aktiviteteve. Edhe, po ashtu edhe Kuvendi Komunal i Shtimit se ka kryer një pjesë rrugës së vete, pa të cilën do të ishte shumë vështirë të organizoj këtë event. I falenderojmë Departamentin e Infrastrukturës Kuvendit Komunal të Shtimit. E kanë ngut procedurën e përmisimit të infrastrukturës. Besoj që në tarmen kemi me gjithë djutë përbashkë, kemi mullë bashkë me thami bo do komunikimet sinqerta, me këshyri se qka mundemi me bo, e me bo dhe ndë një vend për masave më të mdoja, ku do të marim pjesë shumë vende në mënyrë që ta promovojmë turizmin aeronautik të që ashtu, ku njëzit do të mund nëse certifikot në tërsi me gjitha karakteristika teknike që i do një fush aerore, ku mund të vinë edhe nga jashtë mësafir me fluturakët e tyre private, të cilët do të bëjnë aktivitete sportive në fushën tonë dhe do të bëjnë turizem, do të shfrytëzojnë kapacitetet turistike që i ka Kosova, hotelet e ndryshme, restoranet e ndryshme, bukurit natyrore që i ka Kosova. Të gjithëve të interesuar mund t'ju them se Kosova është shumë e bukur prej ajrit, mos na besoshin, le të vinë ta shijojnë. Po i përmendëm prej fillimit të 3 ditë aktiviteteve, një aktivitet e morë faktikisht 2-3 i kuptum për diri të po flasim, po cilat kanë qenë aktivitetet në përgjithësi që janë zhvillu, në qatë që kanë variu prej mëngjesit diri në mbrëmje? Po mëngjes zakonisht bëhet përgatitja e terrenit, pastrimi i pistës nëse ka ndonjë penges fizike, testimi i krejt pajisjeve për fluturim, i motorve, i kravve, i aty në, si mi qujtë, pjesëve vitale të sigurisë fluturimit, bën testimet e tyre, bën fluturimet testuese, që t'jemi të sigur që gjithçka është në regullë, dhe pas taj pas orës 10, fillojnë aktivitetet me parë, sepse fillojnë marë dhe mësafirët e parë, i bëjmë ato fluturime demonstrative, bëjmë fluturime panoramike, dhe në orën 12 e fillum edhe një garë në 3 etapa për paraglajdin në precizitet, ku u kryen me sukses 3 etapa dhe u shpallën fitues të saj.
edhe patëm të interesuar qytetar, fmi, familjar, dëshën bënin foto, disa pritynë dëshën të shionin ajrin, kemi bë programin cilin e kemi pas për Komunën Lipjanit, e kemi kry me sukses, kemi pas mësafir të ndryshëm, dhe gjithçka ka shku si pas planit, më stëmë ma mirë se që kemi planifiku, sepse vullneti ishte i madhi gjithë, ishte edhe adrenalina e organizimit, e kompleksitetit të një organizimit të tilë, ajo na mante të gjithëve të koncentruar, të përkushtuar dhe në fundjarët të më të krym pa asnjë incident. Edhe diçka, për këtë institucion, duke na pas zotri Hazili ka sot me veshën ose uniformën e ti që ka për fluturimet ajrora, me qenë se vetë se kuar me këtë veshë, po përse që ke veshë ka shumë rëndësi për ty. Po, këto ma ka fol një mik Amerikan që ishte në forcët e NATO-s. Kemi bërë para të ca vit është një fluturim bashkë me Delta Plan me të, i ka pëlqyer shumë fluturimi dhe në shej respekti për një ma ka fol këtë. Kjo përndysha është pilot helikopteri në Bond Steel, ka qenë, se tash e ka kry mision para disa viteve. Dhe kjo ka qenë gjaketa e tina cilën e ka përdorur ai për fluturim, është gjaketë profesionale, mbron nga ajri në alt ku është ftoft, edhe ka mundësi për vendosjen e disa pajisjeve domosdoshme nëse duan ndonjë hartë apo ndonjë GPS apo çka do tjetër që vinë për fluturim. Ndihem mirë në të dhe është uniform amerikane, është uniformi i një shteti mik që na ka përkrah dhe që do të na përkrah edhe ju jem falendërues. Cili është, ose ajo gjëja kryesore që shkon në mendje kur e shoh këtë uniform? Sani i parë? Ma, sani i parë është dëshira që një ditë edhe Kosova të jetë antare NATO-s dhe paka shumë të njëjtat uniformat dhe të kene dhe ushtria jonë. Interesi jam i veçantosh në forcat ajrore të Kosovës që do të vinë, ku fuqishëm mendoj se Federata Aeronautike e Kosovës për mes aeroklubeve të saj që i ka të shtrirë në tërë Kosovën, do të jep një kontribut të veçantë në rekrutimin apo identifikimin e stafit të domosdoshëm për pilot, helikopterësh, apo aeroplanësh, apo edhe dronësh, se harrova me cekë që kemë pas edhe dronë, demonstrimin e fluturimit të dronëve, e kemi aeroklubi Shqiponia Kastriotit e ka dhe ekipin e dronëve, i ka dronët e ka dhe kurse të dronis dhe kryjnë ato. Kreta ta njerës që meren me ushtrime të ndryshme, aktivitete sportive, aeronautike, janë kandidat potencial të forcave aerore të Kosovës në të armen. O, tu njësë edhe pe i parashutezve të cilët mund të rekrutohen për mes paraglidingut ose seksionit të parashutizmit nëse do të zhvillohet në të armën, dhe ata individ që janë më të avancuar të gjatë trajnimeve mund të jenë kandidat potencial të rekrutohen edhe nga forca e sigurisë e Kosovës. Diçka që ka pëllu me të pytu, në kom dëzhu që ka pjestarë, faktikisht më thëmë kështë pjesëmarës që marim pjesë në këto aktivitetet që kanë ndërtu edhe vetë motorët të ndryshme, që faktikisht nuk përdi të arsakte dhe si quhen, edhe i kam bërë mjetë fluturuese. Po, kemi raste... Nëse nuk a bëj personi që e përmendën që e ka liru tokën, këmë dëgju që e ka mjetin e vetë cilin e ka prodhu. Avdili Avdili është një personi veçantë në këtë lëmi, a i është njëri që vete ka konstruktuar një fluturake me cilën a i fluturën. Faktikisht e ka një entuziozën të madhë, ka rritë që ta modifikoj. Motorin e ka ble, motorin është i Rotaxit, është fabrike njohur botërore për motorat e fluturakeve, sidomos, ndërsa konstruksionin, trajkon e ka konstruktuar komplet vetë edhe e ka ble një kratë cilin e ka modifikuar për atë fluturake dhe e ka ngrit në ajrë. Është një entuziasm shumë i madhë nga unë atinë, është një pëntor shumë i madhë, edhe i sfidushëm në gjdo aspekt kërë në pytje sporti ajror. Në e përgëzaj ato për përkushtimin që ka dhe vullnetin që ka që të meret me këto punë. A është eksperiencë me veçantë kërë edhin që një mjetë e kënë ndërtu vetë? është eksperiencë me veçantë sepse aj që kënë ndërtu, aj edhe i besën asaj që kënë ndërtu. Problemi të kretë fluturaket e reja që bënë është kush do t'i të shtoj pari.
edhe fabrikat kur i prodhojnë fluturakët sipas standardeve të industrisë aviacionit civil me gjitha ato normat që kërkon të jenë të plotësuara, piloti testues është ai që e fluturon i pari. E ai e ka riskun më të madh se është i pari që ja teston atë performancën e asoj fluturake, se si po reagon në fuqi, në aerodinamik, në fluturim, a dridh, a ban, a si e ka aterimin, si e ka edhe gjitha defektet që i ka gjatë fluturimit të parë, ai është obligativ që ti evidentoj dhe ti adresoj tek inxhinierët, tek konstruktorët, të cilët do ta bëjnë përmirësimin dhe pas disa fluturime, mos them, ka ndodhur deri 100 herë kanë fluturuar një fluturake derisa i ka marrë të gjitha atestet e duhura për të qenë sigurt për me fluturuar dhe me përdor mënyrë masive nga pilotët nxënësit apo ushtrues të tjerë që e kanë atë dëshirë. A ka pas mjetë të shumëta në aktivitetin? A ka pas mjetë të shumëta që i ka ndërtu vetë personat në aktivitet? Ka pas të na me stadione vetëm Avdyli Avdyli u marë mënyrë ma serioze me këtë punë. Tentative të tjera ndoshta ka pas, por nuk kanë qenë të mdoja sa që mi avlejt me i përmend këto. I vetëm është që ka bo diçka që e ka ngrit në ajrë me punën e vetë. Për ata i avlejnë të të evidentohet, ndërsa kemi edhe tjerë aktivista, për shembull është Musi Mehmeti nga Ferizoj, i cili ka rrit, jeton në Gjermani, po e ka shtëpinë edhe në Kosovë, ka rrit ta bëjë një flotë shumë të mirë, ka blenë një aeroplan, i cili i ka performancat e shkëlqyeshme, ka qenë edhe në event, ka performu shumë mirë, shumë sigurt, i ka edhe një dy delta plana tjerë, e ka fushën aerore të vetën, është jashtëzakonisht i kompletuar në këtë ndemi, është një farëshefsheti nga Ferizaj, edhe një farenveri poshtu nga Ferizaj, edhe ta kanë qenë me fluturaket e veta, shefsheti ka 2-3 fluturake, nërsa enveri ka vetëm një, Avdyli i ka 2 fluturake, ka dhe deltaplan, edhe një aeroplan ultratlet, edhe a i performin mirë në të dyot, edhe i kemi edhe disa tjerë të cilët nuk më kujtohet se saksisht çfarë pajisë kanë, po janë me 10 pajisje të ndryshme të cilat fluturojnë në Kosovë në mënyrë të sigurt, edhe presim që në të ardhëm të krijojmë kushte më të mira, sidomos në infrastrukturë, në hangar, në lokacione të sigurta për operim, në një sistem të mirë definuar ku do siguria do të jetë primare për gjithë ata që merren me sporte ajrore, me sporte ekstreme. A është ndoshta, cilat janë ose atë, po thëmë kështu më mirë, ato avantajët e fluturimit me mjetet e leta? Me avantajët e fluturimit me mjetet e leta janë se shpejtësia e fluturimit nuk është shumë e madhe, është thjesht mund të konsiderohet edhe si fluturim panoramik, ose turistik, ose relaksus, përderisa nuk hinë botën e akrobatikës, e cila është ekstreme, është e shpejt, ka lëvizet të mëdha, edhe në shpejtësi, edhe në ndryshim të trajektorës lëvizjes, edhe të figurat të cilat i ushtron piloti. Aviacioni ultralet është kategoria e parë, ose me leta, me cilën fatkeqësisht, fatmirësisht, Kosova ja ka nisë më marë, për shkak se nuk kemi kapacitete më të mëdha, nuk kemi ekonomi, nuk kemi zhvillim më të madh, nuk kemi infrastrukturë të mirëfillt. Ne vesenet bazike na mungojnë, na mungon një hangar në mënyrë të veçantë, na mungojnë pistat e mirë të shuara, të sigurta. Shpeshherë kemi fluturuar edhe në kushte ekstreme, në përtet të kushteve të them ashtu. Mirë po, ja kemi rrit me vullnet, me përkushtim, ja kemi rrit, ja dalim, të demonstrojnë që edhe ne kemi njerëz, kemi kapacitete, kemi vullnet dhe dije që të merrem edhe me sporte komplekse, si që është fluturimi, edhe me sporte ekstreme, që e përmbajnë rrezikshmërinë e vetë gjatë performimit, edhe dej tash nuk kemi problemet moja. Normalisht, këto e në sporte ekstreme, incidentet, aksidentet, jënë të pritura, mi po shpesojmë të mos i shijojmë në të ardhmen ose kur. Po do më dhe lidhë këto, a cilat janë sfidat kryesore që ndërsa mënet mi pas një pilot i ri në Kosovë?
mungon shkolla e trajnimit adekuat për shumë seksione. Vetëmi trajnim i mirëfill që është i standardizuar taman si duhet, mendoj që është paraglajdizmi, është akademia e cila është hap edhe është e hapër me standarde ndërkombëtare, i kemi instruktor të shumë të mirë, programin e kemi mirë certifikuar, standardizuar, edhe është ka funksionon mirë. Mirë po në disiplina tjera, aeronautike, me delta plan, me aeroplane, me parashutize, me aviomodelart, janë pak zhvillum, dronat janë zhvillu këgjë shumë, sidomos aeroklubi Shqiponia dhe Kastriot e të kajet shumë për para, edhe let e kategorive matë larta, nuk kanë has ende, kanë pas disa tentativa në Kosovë, mi po fatkesisht para disa vitesh Akademia parë që u qelë e sponsorizuar nga Italia, nga Akademia e Aviacionit Italian, gjatë ardhes në Kosovë, në Macedoni, urzuan me aeroplan, para se me mri në aeroportin e Shkupit për shkak të kushteve ekstremisht këqija meteorologjike dhe drejtori akademisë në Itali, drejtori i akademisë në Kosovë, bashkët kryesorët procesit mbytën në ato aeroplane dhe nuk arritën ta jetësojnë akademinit cila ka qene përkrojnë nga kuvendi komunali Stogut edhe nga Federata Aeronautike dhe nga Qeveria Kosovës. Kështu që ajo punë përfundoi me fatalitet, fatkeqësisht, edhe pas asaj dyqysh të gjithu traumon edhe është një heshtje, nuk e di deri kur dhe zgjatë kjo heshtje, deri sa dikush të merë guximin, po pambarësisht se çfarë do që ndodhë në drejtim, pa përkraje institucionale, shtetërore, dhe gjitha nivellet e qeverisës, sportet aerore nuk mund të zhvillohen si duhet. Edhe shpresoj që do të hasim edhe më tutje në mirëkuptim, edhe në pushtet, nga pushteti qendror, edhe nga nivelli lokal. Në të njëjtën kohë, falem pak edhe për zhvillimin, sa është zhvilluar ky sektor i delta planeve në Kosovë dhe çka ka nevojë më së shumti? Sektori delta planeve në Kosovë është i dyti pas paraglajdëve, me motor edhe pa motor. Ne kryesisht jemi zhvilluar në delta plan me motor. Nuk e kemi infrastrukturën e duhur, pistat nuk e kemi mjaftueshëm të zhvilluara, nuk i kemi të dislocuara në për tërë teritorin e Kosovës, nuk i kemi mirë të identifikuara apo teknikisht të përgatitura të gjitha fushat aerore, shpeshes hasëm edhe në problemet të mirëmbajtjes së tyre, për shkak të kushteve jo adekuate, mungesa e hangarve, i majmë kushtimisht, po them, një pjesë tyre edhe në kushte fushore, montimi, smontimi i krave, i pajisjeve të ndryshme, fluturuese, bëhet ato në vend ngjarës ku edhe fluturohet, edhe ajo zgjat një procedurë një orë apo dy orë, sa është më rëndësi sa, po sado që zgjat e ka rrezikun e vet gjatë ngjitjes së pjesëve në konstrukt të fluturakës, mund të ndodhë në një gabim, do të verifikohet 2-3 herë, mirë po tash paka shumë e kemi ushtrua dhe nuk pi kemi ato probleme, po në fillim kanë qenë se e arën ndë një vid, apo ndë një siguresa, apo të shka për dhjune. Mirë po tash pesë që njëzit jënë vedisua dhe ma nuk i kemi ato probleme, po i cilë mirë. A kemi me pas, ose kur kemi me pas aktivitetin e radhës? Tash jemi ka shkojmë ka dimri, në varët pe kushteve meteorologjike, pe temperaturave, pe erërave, etjera, etjera. Meteorologjia është shumë faktor determinus për zhvillimin e aktiviteteve sportive, aerore, në kategorinë e fluturakëve, ultraatleta. Shë që nuk po vinë ditë mira ka dimni, mirë po ndoshtë edhe një herë, dy, nëse mujmë dhe në fund vitit, ndë një event të organizojmë. Mirë po fillojnë nga cepi pranverës, gjatë tërverës, e deri në kësi vakti mund të kemi aktivitete. Shpresojmë të bëjmë diçka më të madhe në tarmen, edhe të kemi më shumë përkraje institucionale, si nga i qendrorë, si nga i lokal. Cilat kanë me qenë ndërsa risit të aktiviteteve vitin e ardhshëm, me qenë se përbëzoj keni me pas edhe më shumë ko, më përgatit dhe tash me qenë se ka qenë aktiviteti i pare, dini qka dëni më shumë. Ideja, a i kemi mëndu ato rrisit? I kemi mëndu, ideja është që ta rrisim diversitetin e fluturimeve,
edhe të pajisjeve, edhe të pjesëmarrësve. Për momentin e ka karakter lokal rajonal. Në të ardhmen mendojmë që të rritet të bëhet i karakterit evropian me tendim i karakterit botëror. Për të arritur dhe atë na vijnë edhe shumë detyra shtëpisë që të kryjmë në bashkëpunim me institucionet përkrahëse, ta kryejmë infrastrukturën teknike, logjistike, edhe të i përgatisim pajiset edhe pilotët të aftësojmë mënyrën e duhur. Mirëmbajtja e pajiseve teknike edhe mirëmbajtja e dijes e nivelit të pilotëve në aspektin teorik edhe praktik, sepse pilotët duhet të dinë meteorologjinë, teknikën e fluturimit, rregullat e ajrit, mekaniken, motoristiken e shumë lëmi tjera për shkak se fluturimin në vete ngërtën shumë aktivitete paralele të cilat do të përcillen gjatë një fluturimi kur shkon fokusimi në elemente ndryshme gjatë fluturimit, në shpejtësi, në naltësi, në ngritje apo ulje, në presion të vajit, në temperaturë të motorit, në erë të jashme, në kushtet teknike, meteorologjike, në orografi e tjera tjera. Gjitha këto 10-15 aktivitetet ndryshme duhet të përcillen në mënyrë paralele, në mënyrë të sekvencuar me rënditje logjike që ta mbajsh nivelin e sigurisë gjatë fluturimit, gjatë operimit. Me qenë se është një show që është bërë për herë të parë në Kosovë dhe në kush që e kemi parë dhe shumë edhe në vendet e rajonit, përmes kamerës sonë, cili është një mesazh që ja kushtojmë qoftë kolegëve tu, qoftë familjarëve që të kanë mbështetur, po dhe krejt atyre që po na shohin. Mesazhi është që mos të ndalen me përkushtimin e tyre për të bërë gjëra të mëdha, gjëra të mira. Unë mendoj që Kosovës do t'ja kthejmë një shpresë të turizmit aeronautik, e cila në vetën ngërthen edhe organizim të garave të karakterit ndërkombëtar, të disiplinave të ndryshme, edhe zhvillimin e turizmit aeronautik duke inkurajuar apo krijuar kushtet që të na vinë pilot nga e tërë Evropa, nga i tërë rajoni, me fluturakët e tyre që të bëjnë edhe turizm, edhe sport, edhe të shfrytëzojnë kapacitetet turistike të Kosovës me hotele, me restorane, edhe me bukuri tjera natyrore. I ju premtoj të gjithëve që Kosova është shumë e bukur nga ajri, kush nuk e beson, le ta shijon kur kemi kësaj vendesh. Zotëri Haziri, ju afrom edhe fundi ishën nga dalë, faleminderit shumë që ke qenë pjesë e jona asot, edhe unë realisht të kronat e shumë, sepse nuk shë adëgju histori dhe aktivitete më parë të tila. Faleminderit për ftesën, shpresoj që në të ardhmen do të jeni prezent në vend të ngjarës me kamerat e juaja dhe do të jeni në ajër bashkë me neve që ta shihoni. Me shumë dëshirë. Faleminderit. Shumë faleminderit për ftesën edhe për mundësinë. Kënaqësia ishte edhe jona gjithashtu. Shikues të dashur, ne këtu do të shkëputemi, por nuk do ndohemi sepse kemi më pas një histori dhe rikthehemi sërish në studio.